Vera e këtij viti duket se nuk ka ndërmend të largohet. Këtë të diel, temperatura e kaloi nivelin e 33 gradëve Celsius. Ndërkohë që parashikimet janë të tilla që edhe javën e ardhshme termometri mund të arrijë deri dhe në 35 gradë Celsius. Në këtë mënyrë, edhe pse muaji I gusht u mbyll, bregdeti I Durrësit nuk ka për të boshatisur edhe aq shpejt. Në një mod të tillë me diell e me temperatura të larta, bregdeti mbetet mundësia thuajse e vetme për të larguar sadopak nga monotonia e një dite të tillë. Edhe sot, edhe pse fundjava e fundit e muajit gusht, fundjavë e cila mbyll zyrtarisht pushimet, panorama ishte e tillë, larg asaj që tregon për mbylljen e sezonit turistik. Numri I pushuesve ishte I lartë. Të gjithë ishin ngrumulluar në bregdet për të gjetur pak freski në ujrat e detit. Plazhi I Durrësit mbetet qendra më e preferuar e shumë pushuesve, vendas e të huaj. Por fundi I gushtit bën që veçanërisht emigrantët dhe pushuesit kosovar të rrallohen disi. Kjo do të bëjë që këto ditë të fundit me diell, që duket sikur vera po ja merr borxh vjeshtës, ndërsa këtë të shijojnë më në qetësi.